3410. Vërtetoni se shuma e një numri racional me një numër irracional është numër irracional. Atëherë po shënojmë kemi numrin A, numër racional nga Q-ja, kemi numrin B, irracional. Duhet të vërtetojmë që shuma A plus B është numër irracional. Për të vërtetuar këtë, supozojmë të kundërtën. Presupozojmë sikur shuma A plus B, që po e shënojmë me C, është numër racional. Në qoftë se shuma C baras me A plus B është numër racional, po të veçojmë numrin B, B-ja do të ishte i barabart me C minus A. Mirë po C-ja është numër racional. Edhe A-ja numër racional, nga vetit e numrave irracional, edhe diferenca C minus A do të ishte gjithashtu numër racional. Mirë po, nga kushti ushtrimit në B-ne kemi numër irracional që kundërshton pra. Me qënë se ky barazim kundërshton faktin që B-ja është numër irracional, ai nuk mund të jetë njëkohësisht edhe racional dhe irracional. Si rjedhimi këti kundërshtimi, themi që numri C është numër irracional, pra nuk është numër racional.